përshëndetjen zënës, po takomi sërish me lëndën edukatës qytetare me juve më simdhënësja Sadvere Viçku. Sot së bashku do të mësojmë për të drejtat e komuniteteve në konsultime dhe vendimet të domosdoshme. Ligji për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre në Republikën e Kosovës. Për qëllimet e këtij ligji, komunitetet përkufizohen si grupe kombëtare, etnike, kulturore, gjuhësore apo fetare, tradicionalisht të pranishme në Republikën e Kosovës, të cilat nuk janë shumicë. Këto grupe janë komuniteti sërb, turk, bosnjak, rom, ashkali, egjiptian, goran dhe komunitetet të tjera. Pjesëtarët e komunitetit shumicë në Republikën e Kosovës, të cilët si tërsi nuk janë shumicë në një komunë të caktuar, po ashtu i gëzojnë të drejtat e radhitura në këtë ligj. Zgjedhja lire për katësisë së komunitetit. Çdo person që i takon një komuniteti ka të drejtë që lirisht të zgjedh të trajtohet apo të mos trajtohet si tillë, dhe asnjë dëm apo diskriminim nuk do të rezultojë nga zgjedhja ushtrimit apo jo të të drejtave të cilat lidhen me këtë zgjedhje. Identiteti. Komuniteti dhe pjesëtarët e tyre kanë të drejtë që lirisht të kultivojnë, shprehin dhe zhvillojnë kulturën dhe identitetin e tyre dhe të ruajnë e përmirësojnë elementet esenciale të identitetit të tyre, veçanërisht fenë, gjuhën, traditat dhe trashëgimin e tyre kulturore. Republika e Kosovës do të krijojë kushtet e duhura për të mundësuar komuniteteve dhe personave që u përkasin komuniteteve që lëshëm të kultivojnë, shprehin dhe zhvillojnë identitetin e tyre. Ndalohen masat që synojnë ndryshimin e strukturës së popullsisë në zonat e banuara nga personat që u përkasin komuniteteve e që janë në dëm të tyre. Republika e Kosovës gjithashtu do të mbrojë personat që u takojnë komuniteteve nga politikat apo praktikat që kanë për qëllim ose kanë ndikim në asimilimin kundër dëshirës së tyre. Personat që u përkasin komuniteteve kanë të drejtë të u njihet emrat e tyre personal në formën e tyre origjinale, në formën e shkruar në gjuhën e tyre, si dhe të rikthejnë emrat e tyre origjinal nëse janë ndryshuar. Kjo përfshin të drejtën për të zgjedhur lëshëm emrat dhe mbiemrat e tyre, si dhe emrat e fëmijëve të tyre, dhe të drejtën për të regjistruar këta emra në regjistrat civil, në dokumentet e identifikimit dhe dokumentet e tjera zyrtare, në gjuhën dhe shkrimin e tyre, në përputhje me ligjin. Barazia plot dhe efektive. Republika e Kosovës promovon frymën e paqes, tolerancës, dialogut ndërkulturor dhe ndërfetar, dhe mbështet pajtimin mes komuniteteve. Republika e Kosovës ndërmer të gjitha masat e nevojshme për të mbrojtur personat të cilët janë objekti kërcenimit apo akteve të friksimit, armiqësis apo dhunës për shkak të identitetit të tyre, kombëtar, etnik, kulturor, gjuhësor apo fetar. Organet kompetente do të ndjekin penalisht ashtu siç përcakton ligji të gjitha ata që marrin pjesë në këto kërcenime apo në aktet e përshkruara në këtë paragraf. Ndalohen të gjitha format e diskriminimit të drejtë për drejtë apo të tërthërt në bazë të identitetit kombëtar, etnik, kulturor, gjuhësor apo fetar. Në pajtim me ligjin, Republika e Kosovës siguron që të gjithë pjesëtarët e komuniteteve t'i gëzojnë plotësisht të drejtat e tyre themelore dhe ndërmer masat e veçanta për të përmirësuar çdo situatë ku këta persona përjashtohen nga ushtrimi i barabart i këtyre të drejtave. Republika e Kosovës ndërmer masat të atila afirmative të cilat mund të jenë të nevojshme për promovimin e barazisë plot dhe efektive në të gjitha sferat e jetës ekonomike, shoqërore, politike dhe kulturore, duke përfshirë arsimin, medien, shëndetësinë dhe shërbimet të tjera publike. Veprimet e tilla afrohen në mënyrë të barabartë për të gjitha komunitetet dhe pjesëtarët e tyre, bazuar vetëm në nevoja. Republika e Kosovës mbron lirinë e lëvizjes dhe sigurinë e pjesëtarëve të komuniteteve në mbar vendin. Parimet. Parimin e trajtimit të barabartë që nënkupton se nuk do të ketë kurfar diskriminimi të drejtë për drejtë apo të tërthërt ndaj personit në bazë të gjinisë, moshës, gjendjes martesore, gjuhës, paftësisë fizike apo mendore,
orientimit seksual, kombit, mendimit apo bindjes politike, religionit apo besimit, përkatësisë etnike apo sociale, racës, pronës, lindjes ose statuseve të tjera. Miru pafshim në orën që vjenë.